Tekse ka kaluar tashmë një javë nga sulmi terrorist në Manchester, policia britanike publikoi pamjet e fundit të autorit Salman Abedi, të regjistruar nga kamerat e sigurisë, mbrëmjen kur vrau 22 persona në fund të koncertit të Ariana Grande në Manchester Arena. Eksplozivin që mbante në trup, mendohet se Abedi e ka rregulluar në apartamentin e tij në qendër të qytetit. Abedi u identifikua vetëm 2 orë pas sulmit, ndërsa policia nisi të zhurmonte bashkëpunëtorët e tij, si dhe të zbulonte më shumë rreth figurës së 22 vjeçarit me origjinë nga Libia. Pak momente para se të vdiste, ai ka telefonuar maman e tij dhe i ka thënë më fal. Një pjesë e madhe atyre që dyshohen si bashkëpunëtorë të kamikazit janë arrestuar, kurse policia britanike zbulon detaje mbi hetimet. Mes zgjerjes tragjike ku mbetën të vrarë 22 persona, u plagosën 120 të tjerë, Britania u vendosën masa të rrepta sigurie, por tashmë Mbretëria e Bashkuar nuk ka më rrezik për një sulm të mundshëm, edhe pse niveli i frikës mbetet i lartë. Të paktën kështu deklaroi kryeministja Theresa May, e cila u shpreh se është ulur niveli i gjendjes së emergjencës, por megjithatë, policia do të jetë prezente kudo dhe në një numër shumë të lartë. Një vendim i tillë është marrë pasi policia beson se ka identifikuar e zgjesuar pothuajse të gjithë rritin terrorist i cili mendohet se ka ndihmuar 22 vjeçarin nga Libia. Salman Abedi, i cili u hodh në një javë më parë në Manchester Arena, ku sapo kishte përfunduar koncerti Ariana Grandes. Pavarësisht arrestimeve dhe bastisjeve, policia do të vijojë më tej edhe hetimet.